Përfaqësues të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, nëpërmjet një deklarate të tyre, kanë dhënë një sër arsyesh ku sipas tyre del në pa shkatërimi i vlerave të këtij qyteti dhe shpërdorimi pa kriter i fondeve publike. Shprehim revoltimin qytetar ndaj abuzimeve disa vjeçare që janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen taksave të qytetarëve, duke dhunuar dhe shpërfillur kundërshtinë e tyre ndaj makabritetit që pushteti vendor ka ndërmarrë në dëm të historisë, arkeologjisë dhe identitetit ton qytetar e kombëtar. Investime maramëndëse për të panevojshme në sheshin Liria dhe në rrugën e plazhit. Miliarda lek nga taksa tona betonizohen për përfitime personale, ndërkohë që qyteti rënkon në varfëri e kërkon rrugë të shtruara, ujë jo me fekale 30 minuta në ditë, ndriçim të rrugëve dytësore edhe për të mos e ushqyer krimin, çerdhe, kopshte, shtëpi fëmijësh e të moshuarish, të reja të mirëmbajtura, politika zhvilluese për t'i dhënë frymarrje jetës ekonomike e sociale. Bazuar në arsyet e mësipërme, përfaqësues të shoqatës i bëjnë thirrje qytetarisë dursake, shoqatave të ndryshme dhe shoqërisë civile të ngrenë zërin qytetar dhe të protestojnë në mbrojtje të vlerave dhe dinjitetit të këtij qyteti. Ne, nismëtarët e televizjes qytetare, ftojmë në sheshin Liria të mërkurën në orën 17:00 të gjithë qytetarët dursak, të gjitha shoqatat dhe partitë që janë në opozitë. Ftojmë shoqatën Durrësi, Shoqatën për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, Shoqatën e të përndjekurve politik, Shoqatën Kosova e Çamëria, Forumin e Durrësakëve dhe të gjithë ata që e ndjejnë veten pjesë të qytetit të Durrësit dhe shoqatave durrësake. Ftojmë të gjitha partitë opozitare të jenë në krahun ton dhe të ndihmojnë qytetarinë durrësake, si Partinë Republikane, Partinë Demokratike, Partinë Agrare, Partinë e Ballit Kombëtar, Partin Lidhja për Zhvillim Kombëtar. Ti bashkohen marshimit paqësor në mbrojtje të drejtave të qytetarëve dhe identitetit të dhunuar.